Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa habibina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Do të nalemi sot në tefsirin e ajeteve të para të surës Hazreti Nuhut alayhi salam. Allahu azza wa jall na ka përmend në Kur'anin famullar shembullin e disa prej pejgamberëve të tij, të cilët sipas një transmetimi janë 124.000 pejgamber përgjatë rrjedhave të historisë njerëzore. 124.000 pejgamber. Prej tyne, Allahu azza wa jall ka përmend vetëm 25 në Kur'anin famullar. Vetëm 25 emra dimni nga Kur'ani, do një emër tjetër tek tuk nga tefsire të ndryshme. E në mesin e këtyre 25, 5 janë ma të përzgjedhunit, ajka ajkës, ulul azm, quhen në Kur'anin famullar. Një prej këtyre 5 është Hazreti Nuhu alayhi salam, që quhet ndryshe edhe baba i dytë i njerëzimit. Pse quhet baba i dytë i njerëzimit? Sepse në kohën e tij ka ndodhur tufani i madh, që ka qenë për njerëzit asaj kohe si një kiamet, sepse ka shkatërruar gjithçka, shpërmbyt gjithçka. Edhe ka shpëtu vetëm ata pak besimtar, wa ma amana ma'ahu illa qalil. 950 vite thirrje, veç pak njerëz i prunë besim, la ilaha illallah. Hazreti Nuhu alayhis salam që njihet ndryshe si baba i durimit. Baba i durimit. 950 vite, pak njerëz. Prandaj është kjo thirrje për shokët e mi, që shpesh herë ne mërzitemi edhe ankojmë se po kështu dhe ashtu po rinia po kanë kenë pejgamber të mëdhej, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Veç pak njerëz kanë besu në praninë të tyre. E ne besimi kërkushi për subhanallahu. Asimi me u përfshin atë listë fare. Fa baba i turimit ose baba i dytë i njerëzimit, Hazreti Nuhu alayhi salam, përmendet në Kur'anin famullar në një sure që man emrin e zotnisë së tij, sallallahu alaihi wasallam. Për në ajetin e parë të kësaj sure, Allahu azza wa jall thot, Bismillahirrahmanirrahim, inna, me të vërtet ne, arsalna Nuhan ila qaumihi, e dërguam Nuhun tek populli i tij. An andhir qaumaka, pra tërhiqi vëmendjen edhe shortoi edhe thiri njerëzit e popullit tënd, min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Përpara se t'i mërrijë ndëshkimi i Allahut, pra shortoi, tërhiqi vëmendjen. Edhe qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Ai tha populli im, unë jam një shortues se tërheq vëmendjet, që flas me një gjuhë të pastër. Pra fjala ime është e kuptueshme, edhe ndalni pak sa këtu. E para të dashurit e mi, duhet me kuptuar që në Kur'anin famullar, Allahu subhanahu wa ta'ala na drejtohet në dy mënyra. Ose në veten e parë e njëjës, për shembull, la ilaha illa ana fa'budun. Nuk ka zot tjetër përveç meje, vetëm mua më adhuroni. Ana rabbukum. Unë jam Zoti juaj. Unë, veta e parë njëjës. Ose veta e parë e shumës, ne, fa inna arsalna Nuhan, ne e dërguam Nuhun alayhi salam. Atëherë veta e parë shumës, kanë thënë mufesirët e Kur'anit se kur Allahu subhanahu wa ta'ala na flet për veprat e tij, për vepra madhore, na drejtohet në shumës. Dërgimi i pejgamberëve, krijimi i qiejve dhe i tokës, ne e zbritëm Kur'anin, ne e dërgojmë me tërheq vëmendjen drejt madhnisë së tij subhanahu wa ta'ala. Ndërsa për sa i përket vetes së tij, flet në veten e parë njëjës. Unë, ana. Unë jam Zoti juaj, nuk ka zot tjetër përveç meje, e të ngjashme. Fa Allahu dhul Jalal flet në veten e parë shumës dhe na tërheq vëmendjen drejt madhështisë së emrave të tij. Veprat e Allahut azza wa jall janë të lidhuna me mirësinë e emrave të tij. Mëshira, bujaria, forca, pushteti,
Dhëmshuria, drejtësia, këto janë veprat e Allahut Azza wa Jall, edhe e lidhen po ashtu me emrat e tij të mëndshëm, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Mëshiruesi, Mëshirbërësi. Allah Azza wa Jall është i urti, është i drejti, është fuqiploti, e kështu me radhë emrat e tij të mëndshëm. Në veprat e Allahut Azza wa Jall hynë emrat e tij El-Asmaul Husna, që do të thotë se krejt veprimet që vinë nga Allahu subhanahu wa taala janë mëshirë, begati e mirësi për gjithë secilin prej nesh. Wa ma yadhlimu rabbuka ahada. Allahu, Zoti jot, nuk i bën pa drejtësi dikujt. Që teksa lexojmë në Kur'anin familjar të vjen dikur sot edhe përpiqet me hedh ndonjë notë dyshimi, ti i thu Zoti im nuk i bën pa drejtësi dikujt. Allah subhanahu wa taala është Arhamur Rahimin, Mëshiruesi, Mëshirbërësi. Allahu Azza wa Jalla është i drejti, është i urti, nuk ka nevojë për askënd, As-Samad. Krejt jemi nevojtar për të, ai nuk ka nevojë për kënd. Nuk i bën pa drejtësi askujt. Por njerëzit me devijimin e tyre dhe me largimin e tyre nga përmendja Allahu subhanahu wa taala, nga rruga e tij, nga udhëzimi i tij, i bajnë pa drejtësi vetes së tyre. Prej mëshirës së Allahut Azza wa Jalla të dashurit e mi, ndaj rasës njerëzore, është dërgesa e pejgamberëve. Inna arsalna Nuhan. Pra ne, me të vërtetë, ne e dërguam Nuhun. Dërgesa e pejgamberëve është bekim i madh për rasën njerëzore. Është për t'i tërheqë vëmendjen njeriut se çfarë është e drejtë dhe çfarë jo. Për shembull, paramendon në një shtëpi ku rrjeti i energjisë elektrike ka probleme. Edhe baba i zoti i shtëpisë e din këtë shumë mirë. Do din se ka problem pak me fazën, e ka problem me disa tela aty të zhveshun edhe me një prizë edhe një bab i urtë edhe i nërgjeshëm, edhe i kujdesshëm dhe i përgjegjshëm për familjen e tij, i tërheq vëmendjen në fëmijëve. Do të kujdes mos prekni aty. Kujdes se kjo pjesë mos u afroni. Ja thotë edhe krejt familjarëve. Ja tërheq vëmendjen që mos me prek në një vend ku nuk duhet. Allahu subhanahu wa taala është Rabbul Alamin, është Zoti i botrave, është kujdestari i botrave. Asgjë nuk i përngjet atij. Dhe asnjë shembull që ne japim nuk e atribuojmë Allahut Azza wa Jall, sepse nuk i përngjet racës njerëzore dhe asgjë nuk është si mendja e tij Azza wa Jall, por me përafru me mendjen tonë, me përafru me jetën tonë të përditshme. Po sikurse një prind i cili kujdeset për familjen e tij, edhe ku ka gjana që nuk duhen prek dhe nuk duhen vepru, ai ja tërheq vëmendjen fëmijëve dhe njerëzve të familjes. Allahu subhanahu wa taala, që është Zoti i botrave, na tërheq vëmendjen për atë çfarë duhet dhe çfarë nuk duhet nëpërmjet pejgamberëve të tij. Dërgesa e pejgamberëve të dashurit e mi është argumenti më i madh i mëshirës së Allahut Azza wa Jall për gjithë secilin prej nesh. Dhe në dërgesën e krejt pejgamberëve të Allahut ka disa elementat e përbashkët. Elementi kryesor është mëshira. Këta janë të dërguar të Allahut Azza wa Jall që na është prezantuar në Kur'anin familjar, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Zoti i botrave, mëshiruesi, mëshirbërësi, që do të thotë se të dërguarit, të mëshiruesit, mëshirbërësit kanë origjinën e tyre të përbashkët, nxitjen drejt mëshirës, thirrjen drejt mëshirës. Ata vetë janë të mëshirshëm, durimtar, sakrifikues, përkushtuar. Edhe thuti për shembull, a nuk u lëndu pejgamberi jon alayhi salatu wasalam gjatë gjithë jetës së tij, por ndalu paksa vetëm në ditën e Taifit. E gjakosën pejgamberin alayhi salatu wasalam. E mërzitën, ja thyn hatrin. Arsa Allahu subhanahu wa taala dërgoi melekun Gjibril alayhi salam së bashku me melekun e maleve, për t'i thënë pejgamberit alayhi salatu wasalam se nëse ti don njerëzit në këtë lugin i shuaj për hatrin tanë, mes dy maleve, pluhun. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ashtu i gjakosun, i pluhurosun, me hatër të thym, i lut Allahut Azza wa Jalla dhe tha Allahumma
in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Nëse kjo që po ndodh nuk është shenjë e zemrimit tënd, s'ka gajle bre. S'ka gajle se unë lëndohem me gjakose, me më prishet hatri, më thyet hatri, më prishet qefi për hatrin tënd. Mëshira, se është i mëshirshëm, edhe i fali ata. Njësoj si Hazreti Isa alayhi salam përpara tij, i cili i thot Allahut azza wa jall in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. Për nëse ti i ndërshkon ata, e robët e tu i ndërshkon ja rob. Mëshira, subhanallah. Deri edhe me gabimtarët. Nëse ti i ndërshkon ato, njerëz tu janë, populli jot janë. Robët tu janë. Me falni. Hazreti Ibrahimi alayhi salam, baba i pejgamberëve, i lutet Allahut azza wa jall me ja fal babën e tij. Waghfir li abi. Me ja fal babën. La ilaha illallah. Hazreti Yusufi alayhi salam i fal vëllezërit e tij, la tasriba alaykum al-yawma yaghfirullahu lakum. Yani shkoni se Allahu ju fal. Ore çfarë fal? Fal pa besin, fal lëndimin që i kanë bërë prindit, babës, një pejgamberi të madh. Fal vite që e kanë nën larg dashnisë së prindve. Edhe çfarë historiet e madhe është ajo. Yaghfirullahu lakum. Nga mëshira, ju fal Allahu. Dhe Allahu azza wa jall kur na tregon për pejgamberin ton alayhi salatu wasalam, përveç se wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, që është vula në fakt e prezantimit të pejgamberit ton, që është mëshirë e dërguar për krejt botët. Thotë në një vend tjetër në surën Tobe, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, pra Allah azza wa jall po i mëson njerëzve se i ka dërguar një pejgamber nga soji i tyne, azizun alayhi ma anittum, pra ati i vjen ranë për vujtit tuja, nga dëmshuria që ka në zemër, nga mëshira e madhe që ka në zemër. Harisun alaykum, pra ai është lakmues i rrugës së drejtë. Ai don që ju të jeni të shpëtuar, të jeni në rrugë të marr. I thot sahabëve të tij një ditë, i thot, shembulli im dhe shembulli juaj është si shembulli i një personi në një shkretin i cili ka ndez një zjarr. Thot edhe flutrat edhe karkalecat e mësojnë zjarrin. Edhe i përpiqet t'i largoj me dorët e tia. Thot edhe unë përpiqem t'u largoj nga devijimi, shturja, nga zjarri i xhenemit. Po dikush edhe rrshqet, pra rrshqet, Zoti na rujt. Pastaj tha bil mu'minina raufun rahim. Pejgamberi sa është i ndjeshëm dhe i mëshirshëm. Ka dëmshuri për besimtarët. Për fund, një pikë shumë interesante të dashnët e mi. Gjuha e komunikimit. Gjuha e komunikimit. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Hazreti Nuh alayhis salam tha popullim, un jam çortues, jam thirrës me një gjuhë të pastër. Allahu subhanahu wa taala na tregon në Kur'anin famlar se çdo pejgamber që është dërguar tek një popull është dërguar me gjuhën e pastër të atij populli. Imagjinoni tash sikur unë të flas me ju me një gjuhë që nuk e njeh asnjëri për jush. Çfarë kuptimi ka? Nuk ka asnjë kuptim, nuk ka asnjë vlerë. Nga njëherë flasim me gjuhë letrare, nga njëherë flasim me dialekt, sipas mexhliseve, pse? Për të kuptuar njeriu, për të kuptuar që ke përpara. Ndryshe, nuk ka vlerë. E po ndalu pak sa këtu. A nuk keni dëgjuar që her pas here disa që as nuk e njohin të vërtetën, as nuk e njohin fen, as nuk kanë kulturën e duhur, as fetare, as kombëtare, na shesin mend ne gjoja si advetar, si dashamirë dhe njerëz të lidhur me frymën kombëtare. Edhe ke atakojnë ne. Hoxhallarët, muslimanët, Allah. Hajr për inshallah. Flit në shqip, jo arabisht. Ç'është i flamuar me shkronja arabe, ç'është i flamuar i Arabisë Saudite, i Turqisë, Këto broçkulla ju ka përnu koha me kohë të dashët e mi. Edhe nuk duhet ti qasemi as në tërheqin vëmendjen për asnjë moment. Lërini ata në dehjen e tyne. Lërini ata në zamallahin ku janë përfshi. Ai ju kujtohet ai kryetari i asaj partie që zëriste nga një cep i veriut se ne nuk e njohim kombin, ne muslimanët. Nga hutimi i tij, Zoti e falt. Boll për trashëgiminë e familjes së tij si musliman, ai duhet ta dinte se vetëm fjala kom
Kombi, populli, buron nga Kurani familjarët. Ne nuk e njohim kombin, ne nuk e njohim frymën e harmonisë kombëtare, ne nuk e flasim gjuhën tonë, po pse çfarë flasim ne? Po pse Daud Efendi Boriçi, abetaret në 1800 kusur, abetaret e Shqipës me shkronja arabe, kujt ja ka shkruar? Pse Daud Efendi Boriçi para 2 shekujve, kur shkruante me shkronja arabe shqip, xen me shkrue shqip, kujt ja thoshte këtë? Kujt ja thoshte? I frymzuar nga ky ajet kuranor dhe sa të tjerë të ngjashëm. Inni lakum nadhirun mubin. Qortues me një gjuhë të pastër. E flasim shqipen ma mirë se këta që na bajnë propagandën e atë dashurisë, edhe e duam kombin ma shumë se sa këta që na shesin propagandën e atë dashurisë për agjendat të atyre për cilë paguhen, edhe e vazhdojmë rrugën tonë duke i thirrë njerëzit drejt kësaj feje të mallnueshme islame me krenari legjitime, edhe me një qetësi shpirtënore të admirueshme. Dje i tregova një miku tim të shtrenjtë që ndodhet sot në xhami së bashku me hoxhen e nderuar që ka ardhur nga Stuttgarti, i tregova një ngjarje nga tefsiri i doktor Ratib Nabulsit. Ai zotnia shkruan në një vend se një milioner u nis për në haxh, me kënë si jemi edhe në atmosferën e pragnisës së haxhilerëve tanë. Edhe para se të nisej për në haxh, kishte dert se kujt ja linte amanet një 50 Napoleona ar. Kishte një pasuni të madhe, edhe do të më ia amanet dikujt me arrujt. Edhe thot, ku shkoj, sepse nuk kishte njerëz si duket. Thot, po shkoj në xhami, sa aty ka besimtar, ka njerëz të mirë, ka. Edhe i pa njerëzit të gjeti një person duke u falë dhe i pëlqeu shumë mënyra se si ai po falej. Ju ofrua ti mas namazit edhe i tha, selam aleikum, aleikum selam. I tha, unë jam filani edhe e kam bën jetë me shku në haxh simjet. Edhe kam një 50 Napoleona ar që du mi i lan amanet. Të pash zotnin tane tu u fal, edhe thash po vije dhe po t'i la ty amanet. Ky qa i tha? I tha, unë jam edhe një nushëm. Ky milioneri i tha, namazi jot më tërhoqi, agjërimi jot më friksoj. Edhe i solli shpinën dhe u largu për një cak tjetër. I lutemi Allahut Azza wa Jall më na bë prej sinqertëve. Dhe atë që e bajmë për hir të Allahut, as për hatër të njerëzve, as se folën, as se than, as se na duan, as se s'na duan, as se gricen, as se hidhen, as se janë të kënaqur, as se janë të pakënaqur. Atë që e bajmë për hir të Allahut, dhe kur e bajmë për hir të Allahut, mos pyet pasaj për gjërat e tjera. Allahu ju dashur begatoft, alhamdulillahi rabbil alamin.